Krijimtaria e regjisorit së njohur të filmave dokumentar, Donika Muçi, ka mbledhur të mërkurën e arkivin qendror shtetëror të filmit, miq dhe kolegët e saj kineaste, të cilët kanë ndjekur 3 prej dokumentarëve të saj. Gjithashtu të ftuarit folën mbi veprën dhe vlerat e regjisorit Muçi, duke kujtuar vitet kur kanë punuar bashkë, si dhe aspektin profesional dhe human të artistes së merituar. Si ndjeni në këtë ditë? Unë ndihem shumë mirë. Shumë mirë dhe me të vërtetë i përgëzoj që morën këtë iniciativë. Edhe vazhdofshin. Neve tash i kemi betur pak. Këtu në Shqipëri jam unë edhe Marian Fixhako. Dy nuk janë më, Gjan Fisekeko dhe Adriana Elini. Dy janë jashtë. Po shpresoj që Liri Ibrahimi do të vi, se është këtu afër, është në Itali. Disa nga filmat dokumentar që mbajnë firmën e regjisorës Muçi janë Mozaikët, Mosim për Lindën, Vallet e Bjeshkave, Njeriu që ka përcën shekujt, Shtjefën Gjeçovi, si dhe dokumentarin mbi Vangel Xhabën, shqiptarin që ringjalli luret olimpike në Greqi. Pavarësisht viteve, Donika Muçi tregon se ka ende plane dhe ambicie për të vazhduar punën e saj me dokumentar të tjerë. Çava vetë se un këtu kam ardhur formuluese muzike si profesion direkt. Pastaj këtu mësova, duke parë, edhe mësova regjizore montazhi, pastaj regjizore për xhirim për filmat dokumentar. Ka pas vështirësi në fakt. Edhe ndonjë bryl, edhe ndonjë sup, e desha shumë profesionin tim, sa që sakrifikova dhe jetën time. Takimi me kineastët dhe shfaqja e dokumentarëve të regjisores Donika Muçi në kineman e arkivit qendror shtetëror të filmit vinë në kuadrin e muajit të grave kineaste, aktiviteti shpallur në fillim të muajit nga ky institucion. Përgjatë javëve në vijim do të kujtohen veprat e regjisorëve të tjera të suksesshme në kineman shqiptare, mes të tjera është Gjan Fisekeko.